Janë të gjitha arsyet, pra unë jam këtë përmenda që Xhafa gjë e parë që bëri është shkatëroi imazhin e policisë që kishte ngritur Tahiri dhe që e vërteta tregoi që nuk kishte imazh real, po ishte një gjë e fabrikuar nga zyrat e PR-it. Dhe ky konflikt politik dhe jo vetëm, më i dukshëm është në marrëdhëniet tash mes Xhafës dhe Tahirit. Dhe nuk e shikoj këtë kaq të fortë, kaq agresiv, sa të jetë i mjaftueshëm për të prodhuar këtë gurgulet madhe nga zyra e Ramës.